Një dit pas raportit të Departamentit Amerikan të Shtetit mbi investimet në Shqipëri, Kryeministri Rama foli për një tjetër panoram. Modeli ekonomik i bazuar te prodhimi, eksporte dhe turizmi, si pas ti kanë krijuar bazën për një zhvillim të qëndrueshëm. Nga epoka e rritjes së bazuar te bumi i ndërtimeve kaotike dhe remitancat, sot kemi hyrë në një epokë të re pas një diskutim, dhe falë pranisë kësaj kompanije prestigjioze, qelim si parin shpresoj të një faze ku të tjera kompani në tregun e automobileve do të shfaqen. Deklaratë e kryeministrit erdhi nga Fieri, ku një kompani koreane nisi punimet për stabilimentin e të cilin do të prodhojë pjesë këmbimi për automjete. Por edhe Rama pranoi se në zërin e investimeve të huaja duhet bërë më shumë. Kemi nevojë për shumë më tepër investime të huaja. Kemi nevojë për disa ndërhyrje, domethënëse në sektorët strategjik, duke nisur nga turizmi. Deri atëherë zbulimi i kompanisë Shell në zonën e Shpiragut tha se ja lehtëson barrën e të nesërmes, sepse do të garantoj një fluks investimesh dhe një fluks të ardhurash të rëndësishme. Jemi në proces për dy zhvillime të reja në sektorin e naftës dhe të gazit, që kemi shumë arsye të besojmë se do të jeni histori suksesi. Rama kërkoi më shumë shpejtësi dhe efikasitet në ndërveprimin mes institucioneve dhe pushtetit qendror me atë vendor, për të mbështetur investitorët e huaj.